Zonja Yseni ka qenë zëvendës drejtore e shërbimit të agjensisë të inteligjencës në Kosovë. Ndërkohë, thuhet se është shkarkuar nga presidenti Osmani e kryeministri Kurti. Nuk e di cilat kanë qenë arsyet e këtij shkarkimi. Fillimisht duhet të sqaroj faktin se Zonja Yseni ishte rekrutuar në Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë përmes një konkursi publik nga Agjencia e Kosovës për Inteligjencë si zyrtare. Fillimisht në Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, por për shkak të njohurive të saj që kishte në gjuhën e huaja, sidomos në gjuhën angleze, një komunikim që duhet bëj me institucionet partnere, e nderuara në fjalë është emëruar si të vonë përgjegjëse për komunikim me strukturat e jashtme, përkatësisht me partnerët të cilët Agjencia e Kosovës për Inteligjencë kishte më vonë. Po. Në kohën kur Hashim Thaçi ishte kryeministër, në fakt president dhe kryeminist Ramush Radinaj, u propozua Zonja Yseni si zëvendëse drejtoresh Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë dhe shefi fraksioneve të kësaj këtij institucioni. Por që në fakt kishte një progres në këtë aspekt, sepse një grua ishte në një pozitë ku mund të jepte kontributin e saj profesional. Unë nuk kam shumë një uri nëse Zonja Yseni ka pas vërtet një potencial në aspektin operativ, sepse, si që dimi, ajo ka punu më shumë në pjesën e marrëdhënieve apo komunikimin me shtetet partnere, dhe në aspektin operativ nuk duket që ka qenë aq shumë edhe në fokusuar. Sa i përket çështjes konkrete dërheqjes së saj... Po, argumentimi, pse është bërë ky shkarkim? Bëhet fjalë për dërheqje apo për shkarkim? Në shkarkimin i saj, apo lirimin nga detyra i Zonjës Yseni, ishte komplet me motive politike, si që është ka ndodhën të kaluar, për t'i lëshuar vendit një përfasusit të listës Guxo, i cili është edhe vllau i deputetës së listës Guxo, përkatësisht deputetës së presidentes së Republikës Kosovës, Zonjës Vjosa Osmani, dhe nuk ishte të bënte me atë pretendimin që ka qenë në publik se kishte rrjedhjet e informacione, sepse ligje ka përcaktuar saktë nëse do kishte rrjedhjet e informacione, ne nuk kishme edhe përgjithësi, do të thonë në rast në fjalë, dhe në këtë rast të domthonë inspektorati i policisë Kosovës duhet të kishte iniciuar procedurën për rrjedhjen e informacioneve dhe ajo procedurë të kishte kaluar në policinë e Kosovës dhe Zonja Yseni do të duhej të përgjigjej për rrjedhjen e informacioneve që kishte bërë sipas pretendimeve që kishin dhe thëtë presidentja dhe kryeministri. Por në fakt kishim një letër shumë fyse për inteligjencës shqiptare, ku në shkarkimin e saj shkruajt se i është kërkuar Zonjës Yseni që të ruaj sekretet e Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, një letër që është më shumë për humor, sepse dihet që çdo drejtor i Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, i cili nëse vetëm 3 ditë ka punu në agjensi, ai është njoftuar se çdo posedim informacioni të klasifikuar duhet ruhet dhe në të kundërtën ai do të ballafaqohet në procedurë penale për domthonë posedim të rrjedhjeve të informacioneve të klasifikuara. Siç është ka qenë një largim një shkresë e cila kjo shumë për dëshiruar për nivelin e institucioneve tona, sepse minimalisht duhet të shkruaj një gjë e tillë, sepse ti kërkohet një zëvendës drejtoreshi të Agjencisë Kosovës, ti kujtoj një zëvendës drejtoreshi të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, një gjë e tillë është e turpshme, më pas kjo nuk përtohet me realitetin, sepse qeveria shqiptare, kryeministri i Shqipërisë, mori atë si, do të thotë, shqiptare të tij. Dhe krejt më vonë, tani më kemi propozimin që ajo të drejtoj edhe shërbimin informativ shqiptar, me qka procedurat si që mundu i dëruari ekspertit të shpjegoj procedurat që duhet të kaloj një kandidat për kryetar, për dhesht të institucionit më të rëndësishëm të vendit, janë procedurat standarte dhe kujtoj që çështja e parë që është bërë verifikimi dhe nëse do të kishim një person i cili ka rrjedhë informacione nga institucion tjetër, sidomos një institucion partner i këtë rasti i Shqipërisë, nuk do të kishim mundësi që të kemi të propozuar. Unë e vlerësoj shumë pozitivisht, thëmë të drejtën, propozimin nga qeveria e Shqipërisë për dy arsye. E para se vërtet ata kanë njohur, domethënë, kapacitetet që Zonja Yseni ka në fushën e sigurisë dhe inteligjencës, dhe e dyta që ka të kalu kufit që kemi kufit, mund të themi, juridik mes dy shteteve dhe ka fut në gjirin e saj një grua fillimisht dhe më pas edhe një ekspert e cila besoj që do t'jap një kontribut të mirë edhe në Shqipëri.